Sot në lagjen e ashtu quajtur Ajduçka, autoritetet e komunës së Tetovës promovuan rikonstruimin e rrugëve Aleksandr Zdravkovski, Zheleznička, Gjoce Simovski, Predrag Janevski, Dervish Cara dhe rruga 118 në bloqet urbane 55, 56 dhe 62. Sipas komunës së Tetovës, projekti përfshiu gryerjen e asfaltit ekzistues, nivelizimin e pusetave dhe asfaltimin e ri në një gjatësi prej 1515 metrash dhe sipërfaqe prej 11683 metër katror. I gjithë investimi i asfaltimit të rrugëve në këtë lagje kalon në vlerën e 25 milion denarve apo më shumë se 400.000 euro, me shka përfundimisht kjo lagje qendrore i qytetit tonë është bërë një lagje moderne me rrugë të asfaltuara dhe një lagje ku qytetarët tanë mund të jetojnë në kushte moderne. Nga komuna e Tetovës thanë se në këtë pjesë të qytetit ndër dekada nuk janë bërë investime, kurse me investimet e fundit, kjo pjesë qendrore e qytetit shndrohet në një lagje moderne.